Ne diem. Me sa veni në kano, në video në time të parë, në kanalin tim të parë, Rishë Gaming. Sot jena rikëthyme një, sot jena të e bo një video me kalash, kësht e hodi, vlovi jem. Po? Kërë e ko një kalash, një, si me thonë, SMG ose uzi. Ti. Edhe kësht, avdulloj se përshkër dëll. Dëll, qëmë. Asë dëll për dëll? Tani, sot, këta kanë menet atje, hodi kanë menet atje. Duli ka me nejtë ka ona tjetër. Edhe ta fillojnë luftën. Kusht fiton ndeshët me mua. Nëse doli mu më po mua, që unë jam e Risi. So djena e rikëthuj. Mu falë një djemë për që t'ka posë pa hiri. Tasht, dojnë, shko nina. E ata nina. Mu më cesh sot në vidjen të më të porë mi bo. Ma shumë se 100 lojka edhe subscriber. Tani, vazhdojmë. Pas 3, dole, shko atje. 2, 1, fillon lufta, nisjeni. Ta shojmë pak e hodin. Ja kusht e hodin. Tani, do të shkojmë nga... Vala, stop! E po djem, Avdulloj fitoj, e hodi vdeku, tani e ka radhën Avdulloj kundër une, që këtu është bicikleta papitim, atje e imja, une mund t'i vëzës e laksaj, por shtu ndodhi, atë mund të maja për shkaloshin, unë do t'a moj telefonin, Shemi pas pak. Filloj, unë falë një djemë për pak, vonis. E po dulin që atje? Ta shkam i shku. Pa! Ta hatë vita! Djemë e po që e fitova. Me lujt edhe një loj me hotin, se me hotin s'kom lujt. E atë mere kaloshin, amatër kaloshin ton. Unë falni për që të ndjem se e kam telefonin pa bateri. E se atë shpejt. Fëjmi pas, fillon deshe. Miq, tani jam unë kundra hotin. Të lujt. O jena të bo video. Fitova, djem! Mënë qësh sot mi bo ma shumë se 100 subscribers dhe do qëhemi në videot e tjera. Ma sharroni, sot ishte